Se oligarkët e kanë bërë me pushtetin, me punët publike, me tenderat, me kullat që kanë ndërtuar. Po pse oligarkët duhet i hedhin 1 milion euro kështu në kosh? Nuk ju dhëmbin ato lekët? Po. Që të financojnë zotin Këlliçi sipas jush? Për një arsye të vetme. Që në Shqipëri të vazhdoj kjo këneta mediat, kjo këneta politike që është aktualisht, ku ndrohen palët, po ndrohen thjesht xhepat dhe vazhdon përsëri i njëti sistem. Dhe zoti Këlliçi, në mendimin tim, është që kandidon. Ai që ka seriozisht, nuk ikën te burimi i të keqes për financohet. Nuk bën një njeri që ka seriozisht një fushat milionere për 1500 euro rok, ndërkohë bën një fushat milionere i financuar nga të njëjtët njerëz që financohen dhe financojnë kundështarin e tij zotin Veliaj. Ai që ka seriozisht nuk e bën këtë. A po pse e bën ai? Ai mbase që nga kjo 1 milion euro të marrë ai një pjesë të vogël në atë të fushatës. Nuk i leverdis më shumë ti të kryetar bashkie dhe të ketë më shumë para se sa ta shesi këtë kauzën e vetë për të marrë më pak para? Se kjo është akuza që i bëj Bashës nga mbështetësit dhe zotit Berisha, që e shiti kauzën se mori para. Po, ndërkohë Sidoni... Të njëjtën akuzë po i bëjmë dhe zotit Këlliçi, e shet kauzën se po merë para. Po, atere... Dhe si doli e vërteta e zotit Basha, po së fakta një flasim, është që u konfliktua deri në ardëm dhe deri në rezik për jetën, a i vetë personalisht dhe njerëzit e ti në Elbasan, në ditën e zgjedhjeve, e mbrojtën me gjak votën në Elbasan, a i që po të ishte i shitur, nuk të e bënte kur atë, doli fakti me Goni Gal, që ishte aq i bler nga kryeministri, sa vetë kryeministrin korruptonte zyrtarin e FBI-s, për të shantazhuar liderin e opozitës.